Kausi që vion prej javësh në parlament e shënohi sot një tjetër rekord, si brënda ështu dhe jash salës e parlamentit, me atës se që farëndodhin në protestën e opozitës. Deputetet e Partisë Demokratike në fillimu përplasën me gardën në jurjet e godinës, ku sot ishin vendosur kanjëla hekuri dhe numri gardisve ishte edhe më i madhë. Nga përplasja u penguan si ligjvënsit e preashtuar demokrat, ashtu edhe ata që nuk ishin as një masë në shkimore. Ata pak deputet që hynë në sans të nduan të blokonin me përmbysjet karigeve. Deputetja Elda Hoti ishte protagoniste një incidenti që eshtoj tensionin. Nga një shishe që mbante në qantë, Ajo së përkati ambjendet e salës, kure parlamentaria Elisa Spiropali akuzoi se kishte benzin dhe por rezikon të kolegët socialist. Edhe benzinës e benzinës se konfirmoj edhe Ministri Brëndë Shumë Hoxha, i cile akuzoi për rëzjarë vënjën deputetën hoti. U deshë ndërgjurja e gardës për të ndaluar së përkati në salës, ndërsa vetë deputetja ta se ishte thjesht aromatizuës dhe se atë nuk e trëm të, të spaku. Dy për jashtimet të tjera njuftoj së përëpallin nga radhët e demokratve, ndërsa jashtë ashtë dhjoj për e deputetve demokrat me gardën. Por, ndërsa se anca kishte përfunduar, protestuës që ishin të bashkia shkua në parlament. Atje vjoj konfrontimi jo vetë me gardën, por edhe me forcat e fënëshës që më bërritë në obor. Deputeti Luan Baci tha se një prej polizve i kishte vën edhe armë në gjoks, por policia deklaroj se as nga efektivët nuk kishtë armë zjari në protest dhe përgënjështron të kështu denoncimin e deputetit të Partisë Demokratike. Grupi i Partisë Demokratike kalzoj në spak që për opalin, drejtuasin e policis dhe gardën, ndërsa kure parlamentare si kërkoj që të përgjigjet se kusha urderoj futjën e forcave speciale në parlament. Po, deri ku do të shkot pasësaj që ndodhi sot me benzin nëse ishte e tilë armë dhe me forcat speciale, një nga protagonistët e protestës është më bashkot me ne në studin e debatën, është zotit Dashnor Sule, deputeti Sula, deputeti Partisë Demokratike, zotit Sula, mi mbrëma dhe mirsevini. Mi Alba, falem deret, Në ndimon analizën, Zotë Lorenz Vangjeli, me mbroma dhe mirësevini, me një do tjetë Zotë Jeralt Kapri, me mbroma dhe mirësevini, pas pak du të bashkohët dhe deputeti i Parti Socialiste, Zotë Lavdrim Krashi, vetëm për qështi sekundesh, por në rekegone po e fillojmë debatin për mbromin e sonme. Zotë po shohë që keni ndruar gjaket, sepse një e do gjëtë sot? Sigurisht, Alba, mos mendoni ndoni absolutisht, ju dhe gjithë qëtëtarë qëptarë, ju se jam në moment të tani të një qëtësie, mendore, do të qunë nervore, njërzore. Se kam vetëm një gjeket. Por, njëriut, për pasin politikanë jemi për e mishë dhe gjakë, dhe pa diskutim që politikanë e do të heqë arsyja, e do të heqë në momente që do të duhet që pa tjetër të ruaj vetën, të tërgotë kujdesëm, sepse mesajë që je jepet të qytetarët, apo gjithë shëqëria, por më mos harronë edhe një që tjetër, që edhe si politikanë, ne në takon që du bëjmë gjeste të forta mbrenda moralit ton politik dhe njerëzor për të treguar dhe për të reaguar ndaj kësaj mazhorancën dhe këti rejimit të cilët cilet pojësalojnë në Shqipëri. Dhe qasti i djekës e gjaketës në ime, ka qenë thjesht një gjesë i rritimi për të reguar që militarizimi, bunkerizimi i parlamentit të Shqipëris, i cili është bërnë delin, delin dhamë me forësës speciale, me gardis, me garda metalikës i qështë të ti, me futin e deputatit të shqinorat të tete, shumë shumë gjëra të tjera nuk janë normale. Dhe unë thëmë pëse nuk janë normale? Sëpse njerë njer ju nga vitë natyre Zoti ka bërë institutin e in haresës shumë që të haroj që të këshijat eh, edhe në moment që të vazhdoj jet por nuk duhet harruar asë një herë, kur jenë politikë apo në gjare të forta shëqërore, që njëri duhet të këthejat më mrapa për të bërë edhe krasimin e kësa gjëja. Unë ka patur fatin, të jenë nga viti 2005 dhe dhe vitin 2013 në mazharancë, dhe këto skena të cilët po bësë otë opozita, eh, po bërë opozita, i ka bërë opozita të hershme, e maqëranca sot me partijës e liste. Dhe unë kam qenë dëshmitar i gjallë të salë të parlamentit, dhe po ju sem po ju them nuk jam njeriu që e ka fshoj gjuhën, po ju them që e ka fshoj gjuhën, që edhe brenda majorancës ma atëherë me brenda nesh, në grup parlamentar, në diskutime, kur do duhet të firmosen për të larguar deputet të opozitës për shkak të veprave të tyre të dhunshme. Pra, për të ndeshkuar siç po ndeshkoheni ju sot. Un jam dëshmitar i tavolinës përbysëra, jam dëshmitar i karrikëve të thyra, jam dëshmitar i jam dëshmitar i jam dëshmitar i vazave të thyra. Jam dëshmitar edhe të të ripave që i kja rrahur deputetët e vëndit kresenuar, e shumë e shumë tjera, por e ma, po pra, i jam greve së rrisë e shumë tjera, dhe po ju themë, për hitë të vërtetet, ju dini e të mos bëndë të një justifikum, justifikimi për Zotin Berisha, por kishe një qendrim, kush ishte? Se kishe kokën zetë dhe ne, so shumë megrë, ti të nëmë, ti bëjmë shumë, dryshëm bërgulloran, ti bëjmë shumë, ti presim rogët gjithë një, jo, thoshte, opozita, thosh, është halë, në shkuptim është halë, që do të duhet që pa tjetër opozita të ketë hapsirën e vetë si opozit, në qasën e qëndrimet, në aksionet tyra opozitarë, dhe majoratës do tjetë gjithmonë më të gjithmonë gjithmon më të kërëj kushte e rëthana opozitës për të vetë më sepse opozita të të tyrë ka, të dërëndësoj, të të këtë Se, këtë Sula, pse të vëgjës. Sula, pëse besoni që të... nuk e keni këtë klim solidaritetit dhe mirë kuftimi nga pala tjetër qokë për të shpërfashur opozitarizme në të kjo, uaj, kjo, kjo tani, kjo pyte tani nuk mund bëhet mua, Sepse Eraldi, Zoti i Krashi, Zoti i Evangjelit, që jemi të, të katër burra, apo pë, pë, këtu nuk kemi një qasje gjithë një lloj, një sjellje gjithë një lloj. Edhe unë e them që do të kan humbar arsyen, dhe humbi arsyes, shikoj. Alba. Po mi motor. A kthyer në normalitet parlamenti? Po në normalitet të në pa varsisht, u kthyer parlamenti. Pavarësisht u bashkuën në votat për të kod electoral, që më vërtet nuk ka qenë kundra, ka votuar kundra, por fund fundit u pa fillum parlamentin. Çfarë dhë, ndodhi? Ndodhin dy ngjarje shumë të forta, të cilët na bën ne që pritmore prapton nuk që do thyeni se është normalitetin për cilën u akuzuat se bë disa marrëveshje për ta rikthyer. Pikërisht, u bë kjo. Pa tani jetë të ruar të i bashetosh, opo zitë maqëranëse, nuk të vazhdojsh të gjithë të gjithë të katëri vjetë mësë punoshë, mësë mësë nuk është mjë shëqërisë, dhe kjo është logika, uh, së një sistem demokratik, pa më do duhet që, po bëjnë një kasim, dy trena, treni maqëranëse, sigurisht ka një vagon më shumë, treni, opo zitë, ka një vagon më pak, Por këto son jo, do të ketë vetëm një tren. Edhe treni opozit nuk do të ekzistojë, kjo është problemi. Pra, në momentin që ndodhi që vin, por <gjë> nuk është problem djega Se po shini veten në ato momente moment, janë të, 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 skenat e sotme. Nuk është problem, nuk është problem djega 12 karrikëve. Problemi është që ti më qartë, por nuk është problem aq madh. Por problemi i madh, motor, problemi i madh për shoqërinë, për shtetit ligjor, për shtetit demokratik është djegë e kushtetutës, grisë e kushtetutës, grisë e vendimit gjukatë kushtetutës, mos existen, mos respektive vendimit gjukatë kushtetutës, një një kohë që vendimit gjukatë kushtetutës, as diskutohet, as interpretohet, por thjesht zbatohet. Këto e i futën flaka, ose për mos më thonë një fjallë tjetë që nga janë i 2023, dhe i tani 2024, që e përdojnë si letër higjenike vendimit gjukatë kushtetutës, edhe ajo gota i të e bërgohet Nuk po them, nuk po hy fare, nuk po hyj fare edhe hy fajsisë, eh, po ta them kështu. Po flet një ish prokuror 15 vite. E sfidoi Zotin Krashi, Zotin Rama dhe gjithë, po gjithë gjithë të majorancën. Nëse do gjejnë një vendim të një qytetari të thjesht, të ke vutur një vit burg për kallëzim të rrem në territorin e Republikës së Shqipërisë, nuk e Në një kohë të rrem pa bër kallëzim. Do të bërt denoncim publik. e lëmë, lëmë, un po un po po shkoj në fund. Supozojmë që është fajtor. Po supozojmë, supozojmë. Po supozojmë po që është fajtor Ervin Saliani, pikë. Por hakmarja tyre është hakmarje primitive, hakmarje politike në një kohë që logikë, mjellë, dhe dhe, dhe sinjëres, po të kishin logjik këmjan edhe arsye edhe dhe si njerëz, po fitoni dhe moralisht, fitoni dhe politikisht, se po them, ti je ti vra mes bllokut më bim bim tre vjet as Dakor? Djali i një këshill drejtuese çasha këshilldar prokurist e vra biznesmenin Vlor, haç jashtë burg. Tjetër durim ba më këto që rastin e Tom Doshi që përkallësim trem, nuk bëra si muaj burg. Në raste, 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 raste tjera. Por njit, të tjera. Po është një realizoj. Po sot po parimi i Por duke parimi i proporcionalitetit, dhe i dhe së drejtësisë, do të shikosh me këtë të bësh. Vangjeli nesër mund të bëjë një aksident. Na qoftë, mund të bë bëjmë mund, në një jetë. Po shikoj atë kushte rrethane, personaliteti është shumë, para është politika penale, kombëtare, rajonale, europiane, botërore dhe si bëhet masa dënimit. Kurse këto i shkatërrojnë jetën si person karriere politike, 15 vite mos marrit pjetë të ti, dhe po e them kanë vajtur, kam takuar ati, eh? nuk kam gjë, edhe ato të cilë janë dënuar, njërës janë, aktivitetit tyrë kriminal, dënuar me 15 vjetë, me 20 vjetë, 30 vjetë, pa e kanë pa djalin aty, ty, po them, me njërë të dënuar me burgim, edhe të përjeqëm edhe tjerë në takim e ty. E pashën me ato të tjera që janë arrestuar për korupcion. E vinë se le anje edhe pëtha njërë dhe, po, mirë ne tha kemi bojgjo, po kjo mërë dhe që të vinë burg të Shqipër një vitë. Të janë gjërët alba,